Në të pyes edhe Rominën, me qenë se jemi, Romina, tek ky nivel diskutimi, cilat profesione apo sektor mund të themi që vuajnë më shumë mungesën e stafit të kualifikuar? Ne së bashku nga ky studio, po jo vetëm, shpesh kemi diskutuar këtë vështirësi, sidomos kur jemi në sezonin turistik, pra çështjen e mungesës. Por para se të t'ja përgjigje pyetësuar, do doja të thoya, duke qenë se unë studime doktorale kam bërë pikërisht për punësimin e të rinjve dhe sfidat me të cilat ato përballen. Edhe para 10 vitesh, të rinjt, sidomos të rinjt, ishin ato i cilët kishin nivel papunësie më të lartë dhe pak më të ulta. Nga ana tjetër ishin dhe pjesë e tregut informal të punës. Sot kemi një lloj ndryshimi, por pak a shumë është për njëjtë situatë. Ku është ndryshimi? Vetëm se të rinjt sot kërkojnë të drejtat e tyre, pra kërkojnë një kontratë pune, nuk janë më pro qasjes le të punojnë në tregun informal të punës. Shmë vështirë me gjeneratën Z, thua. Por nga ana tjetër, problemi është po prap niveli i papunësisë tek të rinjt është tepër i lartë, dhe këtë e them dhe nga eksperienca. Sepse shoh që kam student masteri, madje edhe me rezultate ekselente nga bachelori, kanë aplikuar, sidomos në administratë publike, edhe pse me idenë që administrata publike DAP-i pra ka vende shumë pune, me idenë që s'ka aplikime, ndërkohë që s'është e vërtetë, është komplet realitetin i ndryshëm, sepse akoma ne jemi një vend që do futemi në Bashkimin Evropian, pa akoma kemi mungesë meritokracie në punësimin e administratës publike, edhe tek të rinjt e ekselencës, pra patjetër që kemi shembuj të mirë, se ka edhe të rinjt e ekselencës që janë punësuar në administratë publike, po ka nga ato të rinj që s'janë punësuar.